Nga Manzaku, kandidata televizie socialiste për integrim kanë prezantuar programin. Ilir Meta ka thënë se vendit i duhet një politike menqur e cila nxjerr vendin nga ky lloj stagnacioni dhe se vetmja forcë politike e cila e bën këtë është televizia socialiste për integrim. Lëvizja Socialiste për Integrim organizoi një takim me banorët e Manzës, ku kandidatët për deputet të qarku Durrës prezantuan programet elektorale të LSI-s. I pranishëm në këtë takim ishte edhe kryetari i kuvendit Ilir Meta, i cili theksoi në fjalën e tij se Shqipërisë duhet një politikë mençur. Për Metën e vetmja rrugë për të ecur përpara edhe për t'i dhënë Shqipërisë një frymarrje të re demokratike, ekonomike, shoqërore është LSI. Drejtimi i ri është Lëvizja Socialiste për Integrim, parti që mban fjalën, parti që kujdeset për njerëzit. Parti që është kundër përçarjeve, kundër konflikteve, na duhet i politik e mençur. Na duhet i politik jo për televizor, e jo për të bërë lajme, po i politik që e nxjerr vendin nga ky lloj stagnacioni, e vetmja rrugë për të ecur përpara, e vetmja rrugë për t'i dhënë Shqipërisë një frymarrje të re, demokratike, ekonomike, shoqërore është Lëvizja Socialiste për Integrim. Kryesuesi i listës së kandidatëve për deputet të LSI në qarkun Durrës, Lefter Koka, u shpreh se LSI ka përfaqësuar forcën politike që ka dëshira për të zgjidhur problematikat e njerëzve. Duke kërkuar votën e 25 qershorit, Koka tha se vota për LSI-n është votë për të ardhmen e fëmijëve. Unë besoj ajo që ka përfaqësuar LSI-a në këto vite është dëshira për ta zgjidhur problematikën. Nëse nuk din të dëgjosh dhe nuk din të komunikosh, nuk mund do të djesh asgjë. Botë kesh dëshirën e mirë për të punuar. A mundemi do sot në një vend europian të flasësh vetëm për tepsi e tenxhere ka 2 muaj? 25-a është një datë shumë e rëndësishme dhe do të bëjë ndryshimin e madh për të ardhmen e fëmijëve dhe miqve të tyre.